Pas plot 5 viteve në ekipin Renova, futbolisti 25 vjeçar, Emran Ramadani, papritmas është larguar nga Renova dhe është bashkangjitur ekipit të Partizanit, ku kanë nënshkruar marrëveshje 2 vjeçare. 25 vjeçari nga Tetova, gjatë ditës së djeshme zyrtarisht është prezantuar si përforcim i skuadrës nga Tirana dhe kështu bëhet futbolisti i radhës së shqiptarëve nga Maqedonia që i bashkohet kësaj skuadre me renome. Ramadani, pjesë e Renovës është që nga viti 2013, ndërsa viteve të fundit ka qenë një ndër futbolistët me standard. Ai me Renovën në këtë sezon në luajti në 17 nga gjithsej 18 ndeshje në total, duke realizuar edhe një gol në ndeshjen e 20 shtatorit të vitit të kaluar ndaj Vardarit. Ndryshe me Renovën ai ka zhvilluar plot 120 ndeshje, duke realizuar edhe 19 gola. Ramadani në këtë mënyrë te Partizani do ju bashkohet Jasir Hasanit, Alban Sulejmanit, një ish futbolist i Renovës dhe Egzon Belicës, i cili gjithashtu është përforcim me skuadrën nga kryeqendra shqiptare.